Mirëmbrëma dhe përshëndetje mia më miqësore, më të përzemërta. Mirënjohjen më të pakufishme. Ju, misionareve dhe misionareve të pamposhtur, të kauzës së drejtë, të çdo qytetari shqiptar, të kauzës së lirisë, kauzës dignitetit, kauzës së interesit kombëtar të mbarë shqiptarve. Një përshëndetje të përzemërt sot për të gjithë oratorët e kësaj platforme të fjalës së lirë, të zërit të qytetarëve të lirë, që përcjellin në mbar vendin të vërtetat e këtij narkoregjimi, por përcjellin guxim, shpresë dhe besim tek fitoria jon, tek e ardhmja. Të dashur miq, nesër mbar qytetarët e Shkodrës, qytetar nga mbar Shqipëria, demokratët, demokratët, opozitarët dhe opozitarët, marshojnë në Shkodër në një akt solidariteti, guximi dhe shpirtit pamposhtur të Shkodër-Locës, qytetit Rozaf, që ka qëndruar dhe qëndron i pamposhtur ndaj çdo pushtimi, ndaj çdo rrebeshi.